E tha doktor Agroni ma herët që nuk kemi ditë me u frigu, ndoshta sepse e kemi pas një mision. Kur dilje prej shtëpisë çdo ditë, qofshin familja e ngushtë, qofshin prindrit, si e përjetonin, se e dishin që po hen, po e themin gjuhën e popullit, në gojë t'ujkut? E vërtet, i kom tre fmi, besoni, me ngjez i përqafsha të tret, edhe e mendojsha, si kom e kalu ditën prej përvojave ma pashme. Edhe thojsha, a do t'i shoh ajo, a kthemi? Në teren, nuk disha kush jam, as më bike në men që kam familja, që kam dikon tjetër, kush jam, qka jam. Po me gjithate prap ndihem shumë e krenare, edhe normal që më kam mbështetë edhe buri, familja, me qëndru me fmi, po unë me qenë Në mision. afër popullatës që kanë pësu shumë, kanë vujtë shumë nga E vërtet. ajo lufta atëhershme. Po.